Çaban, në najem. Mirë, asgjë, si jeti, si po kalon? Mirë veç e dola një kafe, me pika marjarë. Uha, ke Matia, ke se kungi, ke sot e krypa shavarinë. Ajna që shenja. U, për boc. Ku paskeron, tele i bi. Oj, ljoqk. Atë lutë kur shtë në pia jua. Oj, qiko. A shkëp moj kofe. Qëta është vjen kamarieri njëri? O, s'po, du më më shërbi durët me lesh, për tjep e du. Unë jam klientë këtu. Unë jam baba nësh, që shë jelaj një mirë. A ki Facebook e ljuqk? Jo, s'kom. Ka të nërë kja kiqe. Shek, lunis të një mes me post Facebook. Rëshke më regjima me Facebook njëri! Ej, ama Facebookin e ljush, këta baj ad. Kam fej peq. Qa ki njëri? Fej peq, të registrat të të bëjt fan shumë sa ura, ati sa njerës t'i kam. Fan peq? Hu. Jo njëri, ama ti mu adresën unë të bëjt t'u jatë. Shruje ljush. Babanosh, underline, at hotmail.puthja.com. Në fotot profilit që shtu jam. I kam buzë shumë seksi dukna. Edhe kështu ku ke shumë seksi? Familiarisht tim që shtu. O, reçkja njëri sa kitë sa lajtë. Një pja me delisi jam ka që ka e marë mas veti. O njeri, o pash, familin, a mësam bre qështë du të mi prej drut me ta njeri se fort kam qef. Dhe qa mu të avja ta marë me qu për pjetë. Ajde, zini që t'jo është druni, që për pjetë, edhe sërë t'im shajtë banë he! E qëtë frimin, hajde. He! Qa është to? O, njeri kjo e paska shumë bishtin e gatë njerin. E shkur të mingja t'a banë paman për ty. Katunari njara. Allah, ele me së më thuj katunari së vjej në uti. Për është në li jam që du më djetë e të e këtu në tash ligje. Hajtë më së më plodhë ma shumë, se përdu me dhe izni cigare, më së më fatë. Cigare, këshërë bënajmë shka vëthëm. Gjinja fërtë mire din që në pëqetë cigare shkruun, dohonit dëmë tënë sëllëzë shëndetin. Edhe e pinë, alo, pa jam hajvano, që e mëshë me shtime dhe jesë qenë kusha. Qërë, qërë, ka qakë, ku lërë ka ka qakë. Valohi, o më karonë, huj, i ko 30 vjetës se kom pije. Me që kom pas blinë kamara një kilë, Apo të në pak me provu? Vëllohi, mësë me më po, kërë kësha ngrej, të më po të da për mytë kulli, se këmë në rovër. Ngrej, ngrej, si s'ta këmë zëj. Ap, o është najs njëre? Vëllohi, këtë gjatë gjiklinë, për vjenajmë. Po, a? Për është a familë e bu. A ma brejtë e ma dje kecë? Jo, jo, që? Se këmë pas mërë të tegën kamaran për zbëjke. Apo, a është najs njëri, apo një është najs? Zarë që s'kun pima të, a dje keqë edhe i të majo, be? Valo, e mirë të konaj, vohë një fa, da me së një fa të ciklime. Pa, shë asë duhet të dejtë të konë fa të ciklime, a dje keqë edhe i të mbre, ojtë? Më s'ma shtë gjishtin gujë. A je najs njëri? O, kom, po të gjeglej ka nejmë. Po, a? Po, shta, vetë pa shti ka milu kom. Sa gjesht anë që të njëri? A, po të milu kom të oti pak. Jo, falim njërës, nuk po du. Qi, dënë, taj apitim. A dje keqë dhe i tim, bre? Qe, qe? O, jetë, o, jetë, a nejmë? E, Gjim, a je najs njëri? O, të jetë, okej, vizja, o, falë qefi. Ha? Sa gjesht anë që të njëri? Pes. Pes, mirë. Me rrëdhe një tim, qërëdhe një tim, shtashtë kalëzëjën e ty. O, na e mbre. O, një pas një klikë, më shkërin një kretë. Njeri, a je najs? Najs, kretë, o shtashtë. Cak, ma njeri. E, pevos, e, më të rrë, na e mbre. Një pas një, a je najs? Najs, jam kretë. U, një pas, o, që a ko muzikë për shabat e kështu kolla, kretë.
Vas ujme! Kukus për të kake, të puna hun! Ha! Va, pas ka dek boba! Va, mille njerë, dikun, mille! Kullu, ka e! Auzan, auzan, auz! Hai să vii să iam tu ce lit, cred! Hai, smir! A e cil njere? Cil jam njere, kaj cul, fulim bo, sake! O njere, o njere! Shko, shko, zet ka dik baba njere në fomet! Nik njese baba qua të që lit, jam u knoja! Na em! A ki haluca njere? Ja, haluca jam! Hade mi zonë, po zik zonë të fargumët mu e paske! Qonja njere, qonja! A, i kik, op, po më gjik duen kumë, dajmë u kumë, dhe kre! Kuku, zit! O, për leca, leca, jam dikun, pësu shtë anua! Amadoren, halë për mas? Ku për qënë? Zëtni, për përdërim të mjetëv narkotike, je arrestum. O, që jam dikun, klap të akolli, dhe i sabah! Halë për mas?